Let it sail, let it sail, let it sail. Zgjohuni plot energji nga dysheku hibrid me 10.000 lek ekstra ulje për vetëm 42.000 lek. Bëjeni tuajin dyshekun soft, Doppio, i cili vjen me ulje 26.050 lek dhe merr dhuratë një batanije soft touch. Me Toperin Silver Plus, merrni komoditetin optimal për një gjumë sa më të rehatshëm me vetëm 4590 lek. Fillojeni ditën me një smoothie me shumë vitamina të përgatitur në NutriFast me ulje 6990 lek. Gatuani ushqimet tuaja në setin e tenxhereve Bio Diamond me cilësi të pakrahasuar në ofertë 7490 lek dhe servirini me elegancë në setin e pjatave Red Frame për vetëm 6990 lek. Jepini freski ambientit tuaj me lagështuesin e ajrit Rainbow Air Small me ulje nga 4200 lek në 3490 lek. Komodita Home, ndjehu komod.